fëmijët. Ndërkat që një shikues apo shikuese tjetër pret lindjen e një vajze dhe thot me ndimin e Allahut shpresoj të shkoj mirë gjithçka. Ju lutem më njoftoni se sipas Islamit si duhet të vër emrin fëmijës. Çfarë procedura, ndërsa na sakton këtu një emër, thot emri Leila është emër që mund të t'ia lëmë vajzës sonë. Po, do thot fillimisht emri Leila është emër e përdorshme do thot për vajzat dhe kuptimi i këtij emri në gjuhën shqipe është do thot natë, do thot. Mirë po në gjuhën arabe do thot është shumë e përdorshme dhe është për qëllim do thot konsiderohet do thot një emërtim i bukur me të cilën emërtohen do thot vajzat në përgjithësi. Kurse nuk ka ndonjë procedurë do thot që duhet i nënshtrohemi gjatë emërtimit të vajzave apo fëmijëve në përgjithësi, mu më kujtohet do thot shumë herët neve kemi dhënë një përgjigje pak më të detajzuar në lidhje me emërtimin e fëmijëve dhe aty kemi sqaruar do thot kriteret që duhet mi pas parasysh do thot gjatë emërtimit të fëmijëve. Prandaj nuk do të ndalem në këtë shumë, por themi se prej synetit, do thot diçka e preferuar është që fëmia të emërtohet në ditën e 7, do thot publikohet emri i saj i vajzës apo i fëmijës do thot në ditën e 7, dhe kjo është do thot ajo e veçanta, gjithashtu edhe emri do thot me pas kuptim të mirë, mos me pas do thot ndonjë kuptim do thot jo të mirë. Kjo është do thot e tëra që duhet do thot ta kem parasysh. Zoti e di më së miri.